Nëse Rama kërkon të infiltruarit në policinë e shtetit, le të filloj të pyes veten për ata që mlodhi rreth në atë sallë. Duke nisur nga Ardi Veliut, që jo më larg se 3 muaj më parë mashtroi shqiptarët për të muluar lidhjet e Ramës me kriminalët që blen vota në Elbasan. E të vazhdoj me Gjovalin Lokën, i shkarkuar nga drejtori i rendit publik, pasi kanë nxjerrë të dhëna për llogari të një grupi kriminal në veri, që është i përfshirë në kanabizimin e Shkodrës dhe Lezhës, i përfshirë gjithashtu në procesin zgjedhor në Elbasan. E të vazhdoj me Edmond Tragën, i emruar në Berat, një nga zonat më të begata për kultivimin e ashashit, i cili shkon aty me eksperiencën me të cilën lejoj kanabizimin e Dibrës kur qarku u këthyje në hambar droge. E të vazhdoj me Neritan Albatin, i lidhur me hakmarrin për drejtësi, apo me Olton Bitrin, mik personal i Ardi Veliut, i njohur si gjobëvënës i lokaleve të blokut dhe ushtrues presionesh gjatë zgjedhjeve të ndryshme në favor të pushtetit. E të vazhdoj me Lorenz Sheun, gjobëvënës për subjektet ofëllës, që u përfshi në fushatën zgjedhore me grupet kriminalet Shijakut, Shërbim Tardian Qeles e Vanjushdakos, apo Niko Brahimajt, që si pas Shërbimit Informativ Shtetror, paguaj për informacionet që jepte dhe ka favorizuar trafikimin e lëndëve narkotike në drejtim të Malit Zi. E kështu me radhë, mund të listohen të gjithë emrat e kësaj rokade që Rama quan reform, po që në vërtet mund quhet thjesht e vetëm si një reformim i klanit të sekserëve të Ardi Veliut.